Jeni duke u thuar me Boeing 104.6 Premium Channel në Radio Travel dhe sigurisht në vazhdojmë uthimin ton drejt Kroacisë së bukur dhe çdo moment më shumë. Jemi duke u afruar për të ulur në Kroaci, po kemi akoma goxha rrugë, por sigurisht që jemi duke u afruar dhe po shohim shumë atraksione të saj. Ka një momenti që në bord të ftojmë një zonjë e cila jo vetëm që është një përfaqësues e mirë do të na tregoj shumë e shumë gjëra rreth Kroacisë, por ajo është dhe një eurodeputete për sa i përket Kroacisë. Një eurodeputete shqiptare e cila do të na tregoj rreth të gjitha aktiviteteve që janë organizuar në kuadër të festës së pavarësisë së Shqipërisë dhe marrëdhëniet sigurisht akoma më të mira rreth popullit shqiptar dhe atij kroat. Dhe mikpritjes së këtij vendi ndaj çdo udhëtimi që ne bëjmë në këtë vend. Për të mos humbur kohë, dua të ftoj në bordin e Boeingut Ermina Lekaj Përlaskaj, deputete dhe eurodeputete në Kroaci. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe në bordin e Boeingut. Mirëmëngjes edhe juve. Mirëmëngjes e dashur. Si është zgjuar Kroacia sot? Si është koha andej? Sot jemi me diel. Kemi ditë të bukur, kështu që shpresoj që do tjetë tërë ditën me djelë dita. Absolutisht, ne në Tiran kemi lënë një kohë të vrejntur në fakt dhe prandaj jemi nisur drejt Kroacis për të shijuar kështu edhe djelin që besoj është normale për Kroacin që ta ketë kohën e mirë shumicën e vitit apo jo? Po marët në cilën pjesë jemi të Kroacis, por momentin gjindem në Bregdet, kështu që dita me djelë nëse jemi në kontinent atëre kemi ditën me shri. Ah, okej. Okay. Pra varet edhe nga zonat se ku je për shkak të klimës aty. Edhe ne do të zgjedhim sigurisht zonat që ju do të na sugjeroni për të qenë sa më mirë dhe do të vizitojmë çdo vend të bukur të Kroacisë. Ju keni organizuar, pra janë organizuar disa aktivitete për sa i përket pavarësisë së Shqipërisë dhe kjo sigurisht na bën krenar duke ditur që aktivitete të tilla organizohen dhe jashtë kufijve të jashtë kufive zyrtar të shqiptar dhe jashtë trevave shqiptare. Këtë... Po, komuniteti shqiptar në Kroaci është shumë aktiv dhe me rastin e ditës flamurit Shqipëris, çdo vit kemi aktivitetet të ndryshme, edhe këtë vit patëm aktivitetet të ndryshme, ku e patëm javën e kulturës, pra në çdo zonë organizohet java e kulturës shqiptare, ku komuniteti jon e shpalos kulturën, traditën shqiptare dhe i fton miqtë e vetë kroat dhe tjerët që së bashku tjenë pjesë dhe pjesë mars në këto manifestime. Po. A është Kroacia tipikisht vëndi që i mirëpret njerëzit që kanë ardhur nga vëndet e tjera, kulturat e tjera, a janë mikpritës si popull të hapur ndaj vlerave që sjellin kulturat e tjera aty? Kroacia është një shtet multikulturor, kështu që është i hapur ndaj të gjithëve, sidomos ndaj pakicave cilat jetojnë këtu dhe me ligjin e kushtetues kroat i kemi gjitha këto mundësi dhe komuniteti ynë njashtu i shfrytëzon këto mundësi që i takon. Kështu që mund të them vetëm atë pjesën pozitive për Kroaci është shtet i hapur ndaj të gjithëve. Po, kemi një perceptim për sa i përket kroatëve dhe kroacisë që në lidhje me shqiptarët kanë dhe një lidhje, nuk e di, se nga vjen ka një lidhje shpirtërore shumë të madhe. Kanë duket sikur janë, po themi, kanë një marrëdhënie të afërt. Një marrëdhënie shumë të afërt dhe duket sikur janë të njëjtë për sa i përket dhe pjesës së Ballkanit që kemi shumë gjëra të afërta. A është ky një perceptim që ndihet edhe në Kroaci për sa i përket konkretisht shqiptarëve përposht të gjithë popujve të tjerë që sigurisht respektohen? Shqiptarët historikisht me kroatët kanë pas një lidhje të përbashkët duke fillu nga mesjeta, nga koha e Skënderbeut ku ka qenë edhe i shpallur si qytetari nderit i Dubrovnikut, si dhe tash dhe gjatë luftës, po kthehem këto 30 viteve të fundit, gjatë luftës adhetare në Kroaci, komuniteti shqiptar ka dhënë një kontribut të madh. Kështu që populli kroat nuk e harron këtë dhe mendoj që edhe kjo është një ndër arsyet se kemi një farë simpatie, mos them që në ish Jugosllavi edhe kemi pas një armik të përbashkët. Sigurisht. I cili na lidh. Kjo po e. Patjetër, armiqtë e përbashkët na bëjnë miq më fort.
Absolutisht. Por normalisht tani kemi dalë në Kroaci nga një javë festash që ka qenë pavarësia e Shqipërisë, ku komuniteti shqiptar gjithashtu dhe vet kroatët kanë mbështetur dhe kanë gëzuar bashkë me ne, por në Kroaci këtë periudhë besoj gjatë gjithë kësaj periudhe është një festë më vete, duke qenë se kanë një ndër ekipet më të dëgjuara dhe më të njohura në botë, kështu që besoj që kroatët janë në një ndjesi feste gjatë gjithë kësaj kohe, pozitiviteti dhe duke qenë bashkë në lokale, duke bërë tifuzlikun e dashur, besoj. Po, Kroati janë shumë të njohur edhe në sport, këtë moment mund të them që edhe në futbol, që gjithë jemi pjesë tifoz të skuadrës futbolistike dhe shpresoj që do të jemi të parë si çdo herë. Shpresojmë dhe ne të thënë të drejtën. Kjo e bën qytetin dhe më të gjallë, të i bën njerëzit dhe më të lumtur, më me shpresë. Pra Kroacia tashmë për të vizituar është momenti i duhur, do të thoja, për të qenë në Kroaci në këtë moment. Mendoj që është momenti i duhur, mund të them edhe diçka tjetër për Kroacinë, sidomos për kryeqendrën Zagrebin. Gjatë festave të fundvitit, 3 vite me radhë është pall si qyteti më i bukur në Evropë, kështu që me të vërtet është e domosdoshme dhe e ka një bukuri të posaçme që çdo kush ta viziton dhe t'i sheh këto bukuri. Absolutisht, por ne e dim që Kroacia është plotë për plot me bukuri në fakt, por nëse ju pyesim nga duhet ta fillojmë vizitën tonë në Kroaci, ju sugjeroni që ta fillojmë nga Zagrebi? Po, për këtë periudhë ju sugjeroj që të vini në Zagreb ta vizitoni Zagrebin, pastaj të vazhdoni në pjesë tjera të Kroacisë. Kurse gjatë periudhës verore, atëherë mund them që shumë qytete bregdetare janë të bukura, duke ja fillu nga Dubrovniku, Splitu, Shibeniku, Zara, Rijeka, Opatia dhe Istra, Pula, Medulini janë. Me të vërtet, ka qytete të bukura dhe ka shumë monumente historike dhe ka një detë shumë të pastër dhe shumë të bukur. Ka ishuj, cilat janë me të vërtet bukuri natyrore, kështu që mund të them se është një vend shumë i bukur. Jo, thjesht duke qenë se Kroacia tashmë dim që është pjesë e Bashkimit Evropian, ndoshta na çon direkte në mendje atë pjesën që është bërë një vend i shtrenjtë tashmë. Por Kroacia besoj dhe mendoj është e përballueshme për anën ekonomisë nga të gjithë ne, ose ka vend për çdo lloj turisti që mund të shkojë ta vizitojë. Po në përgjithësi ka vend për çdo lloj turisti, është pak më e shtrejtë se Shqipëria. Për verore mirë, po mund gjenden edhe çmimet e voliçme që e bëjmë një përfarë para speshe, mund të them ashtu. Duke ditur se ka kaq shumë gjëra për të parë në Kroaci, duke parë pjesën natyrore, por jo vetëm, a mund të dim se në cilën anë po themi mund të kemi pjesën tradicionale të Kroacisë dhe për pos pastaj për të vizituar edhe pjesën moderne. Për shembull, nëse flasim për periudhën e verës, e dim që kemi pjesën e breakdance-it, të ishujve, cilat janë një qytet ndoshta i cili është më tradicional për të parë dhe pjesën historike të Kroacisë. Është pak e vështirë t'i veqoj këto gjëra, sepse Kroacia e ka një tradit ku e ruën traditën e vetë. Dhe në çdo vend, kur e viziton atë vend, apo atë qytet, pa marë parasysh është në kontinent, apo në bregdet, e ka një kombinim të pjesës moderne dhe pjesës tradicionale. Dhe në varësisht qka kërkojmë, atëre mund t'i gjejmë të gjitha këto. Do me thonë edhe turizmin, janë duke zhvillu në drejtim që ajo pjesë tradicionale mos të harrohet dhe të jetë pjesë përbërëse e pjesës moderne. Kështu që s'mund të veqoj diçka posaçe. Për shembull, unë jetoj afër Opatijës. Opatia është një qytet shumë i bukur i cili është zhvillu gjatë kohës austro-ungare dhe ato tipare ende sot ruhen. Mirë po, aty janë përfshi edhe pjesa moderne gjatë ndërtimit të kësaj periude, ku e bëjnë një balans, të me thonë, është një projekt që nuk mund të ndërtohet nëse nuk përputhet me atë pjesën tradicionale të këtij qyteti. Nëse ne vim në Zagreb dhe duam të vizitojmë qytetin, por edhe të marrim një shije të gjithë Kroacisë në fakt nga kryeqyteti, çfarë do na sugjeroje që të mos linim në asnjë mënyrë pa vizituar? Kështu do ju sugjeroja që të vini tash gjatë kësaj periudhe së Adventit. Keni qendrën e Zagrebit, cili quhet Markov Trg, ku është pjesa më e vjetër e Zagrebit.
Pastaj mund të dalim te katedrala, e cila është një pjesë që daton mbi 300 vjet. Okay. Edhe shkojmë në atë pjesën e qytetit, po është qyteti modern, nëse vendosni të vini, atë do të keni mysafirët e mi dhe unë do të kujdesem për këtë pjesë që ju. Faleminderit. Faleminderit shumë. Ne mbajmë shënim sot dhe vimë vërtet rrokasim derës. Nuk e diskutojmë. Mendoj që tashmë është kjo periudhë, duke qenë se ka dalë te radha si për vite me radhë fituese vendit me dekorimet më të mira, atmosferë më të mirë, është momenti i dur për ta vizituar, por Kroacia besoj është një vend që duhet vizitohet në çdo periudhë, ka diçka për të na ofruar, në çdo stin. Sakt, Kroacia ka shumë gjëra për të na tregu. Kroacia punon edhe në turizmin apo në agroturizëm. Mm-hmm. Që veç turizmin bregëtar e kemi edhe pjesën tjetër të agroturizmit, të cili është shumë i zhvilluar dhe ka shumë gjëra për të tregu. Mendoj që Kroacia është edhe një ndër vendet që mund na mëson, sidomos Shqipërinë këtë rast, sepse e ka një traditë të lashtë të turizmit. Pra në Kroaci, në vendin ku jetoj une, turizmi është i zhvillum rreth 200 vjet. Më herët e tregova që në pohë të Austro-Hungaris, do me thamë për Andoresha Sisi, e para ka sjell hekurudhen që prej Austrisë vinë turistët në këtë vend. Sa bukur, dhe infrastruktura është kaq shumë e zhvilluar, sa që e mundëson turizmin për të qenë në çdo vend. Dhe sa ditë do ishte e nevojshme për të përjetuar dhe për të marrë shijen Krovate, Hrvatska, si thonë. Esakt, mirë se ardhëm jeni. Nëse duam të udhëtojmë me familjen, a është një vend i cili ofron gjëra për të parë dhe aktivitete për të bërë për të gjithë pjesëtarët, pra e kam fjalën, është një destinacion për të gjitha moshat? Po, për të gjithë moshat është një vend që ofron mundësi që çdo mosh të ketë dhe të sheh atë që dëshiron të sheh. Nëse vini në Zagreb, keni muzeje të ndryshme, mirë po keni edhe muzeje moderne për rinim që mund të t'ju afrohet diçka e tillë. Pastaj edhe në vende tjera dhe mendoj që ja vlen që ta vizitoni Kroacin. E përsa i përket jetës së natës, ne dim që kroatët din të festojnë. Din të festojnë. Natyrisht. Ka edhe mënyra për t'u argëtuar në jetën e natës, e kam fjalën, ka zgjedhje për të gjithë, edhe për ata që duan muzikën e lartë dhe të festojnë deri në orët e para, edhe ata të tjerët pastaj që zgjedhin qetësinë. Saktë, kanë edhe muzikën, kanë disa lloje të muzikës dhe janë edhe ka natyra persona të cilët e duan jetën, e shijojnë jetën, din ta shijojnë jetën dhe din se si duhet të festohet. Po sigurisht. E për t'ju kthyer pyetjes së Matias, sa ditë mendoni që na duhen për ta marrë të gjithë esencën e Kroacisë? Kroacia është shteti madh dhe është një shteti gjerë, kështu që mendoj që s'paku dhe i ditë ju duhet nëse shkoni qytet për qytet. Okay. Mirë po në Zagreb, prap ju duhet një 3 ditë mira që t'jeni aty prezent dhe t'i vizitoni gjitha ato bukuri që i ka për qytet. Absolutisht. Ermina, e dashur, ne të urojmë shumë suksese në të gjithë punën tënde dhe në të gjithë kontributin që je për komunitetin shqiptar. Do ju bësh të falja të gjithë shqiptarëve, të falenderojmë shumë për gjitha këto minuta dhe do të shihemi në Kroaci tani. Faleminderit dhe jeni të mirë se ardhëm. Faleminderit shumë. Faleminderit. Gjithë të mirat, mirupafshim. Mirupafshim. Mirë. Përshëndetemi kështu edhe me miq tan shqiptar që kemi në Kroaci dhe vazhdojmë udhëtimin drejt Kroacisë. Në fakt kemi akoma rrugë për të bërë, kështu që mos u largoni, qëndroni në Boeing 104.6 me Matian, Marcelin, Inën dhe kullën tonë të vrojtimit dhe mos harroni. Për çdo udhëtim tonin, kujdeset Vast Tour Operator dhe për të pasur udhëtimet perfekte, mjafton të telefononi në 069 70 13 13 1 apo të klikoni në vast.al.